Këto janë pamjet branda banesës së familjes Dednica në lagjën Dardania në Prishtin. Kjo familje thotë se janë në hal nga uje cili po të deporton branda banesës së tyre nga qatia ndërtesës kolektive. Besar Dednica në kohët se dikush ka kryer punime në bichatin e objektit dhe kjo ka shkaktuar dëme pasi uje po të deporton branda. Problemi jonë me banesën ku kena nga dhe fokte që mundu mi prezentue pikje. Kena tri herë rinovim që kena bo rinovim privat me pare tona, me njërëse tonë. Dednica po pretendon se komshiu i cili banan lartë u a ka blokuar vendin ku janë gypat e ujit dhe si pasoj kësaj, po ju shkaktuen probleme në banes. Për këtë, Dednica thot se ka bërë ankes edhe në komunë. Absolut kur gjuhish, këna thirë ka qenë policia, zotni hape një rast, zotni na e në dëmëtu, policia ta u bëshin, si kur mësë me ditë kur gjuh, po inspekcione që ishe përgjes kërësor për kitë punë. Absolut, asë të një përgjigje vetë për matë vëgnes në kanë dhonë. Kalzopi.com ka kontaktuar edhe me labinot Eminen, kom shiu ndaj të cilit po ankuo dednica. Emini e mohon se ka bërë ndërhyrje paljeje, pasi si pas ti a i posedon të gjitha letë dhe se mohon se nga punimet e ti janë shkaktuar dhe me familjes dednica. Banesën unë e ka me dokumentacion që është prej 95-ës. Gjithë shka është ndërtuar me letra, asë gjithë s'ka mbi ndërtim aty. Unë kam garantuar komëshiun poshtë që dëme prej me kur nuk kam e pasë. Nga drejtoria inspekcionit në komunën e Prishtinës në lidhje me rastin ka në thëmë për kalzopikom se ka njëftuar palën për rrugët ligjore që mund t'indjek. Rasti ka të bëj me një ndërtim të para luftës, si pas palve duke përfshirë edhe palën ankuese, me ndërtimi është kryrë në vitin 1996. Mbir ndërtimi dokumentohet para vitit 2012 edhe në dijë portalin e Republikës së Kosovës.